Brenda burgut hyri veti katërte. Nga sheveningen ku vizitoi Thaçin dhe të tjerët, Isnikila i doli me ca dokumentet që nuk i përkesnin ati. Kjo ndodhi më 6 tetor kur ish kreu i UÇK-s dhe ish kryetari Malishevës e përshkroi si vizitën e fundit të çlirimtarët në Hagë. Nxjerrja e dokumentacionit konfidencial si dhe data u zbuluan tek këtë javë nga zyre prokurorit të specializuar si arsye pse Kila i përfundoi në të njëjtin burg si i dyshuar për pengim të drejtësisë ende pa akt akuz. Kila i kërkoi të shkatërroj dokumentet para se ZPS të mund të rikthente ato nga shtëpia e tij dhe me dijeni bërë deklarime të rreme tek ZPS për prijardhjen e që ishin sekustruar nga shtëpia e tij në mënyrë që ta mbulonte veprën penale, duke posiduar në mënyrë të paletshme një deklaratë. Prokuroria ja gjeti dy faqe të deklaratës së një dëshmitari të mbrojtur, e cila nuk ishte bërë publike pasi zyrtarët e dëgjuan bisedën e përgjuar brenda burgut më 6 tetor. Ofroi prova të reja dhe bindëse që Kila i kishte shprehur vullnet për ta penguar procesin në dhomat e specializuara. ZPS vazhdon të mbajtë të fshehur se për cilin dëshmitar bëhet fjalë dhe çfarë me saktësi që e qëllimi i Isnikilajt, me arsyetimin se po e heton akoma ani se po e mban të ndaluar për gjysmë vite. Para pak muaj Kilajti ishte refuzuar edhe dorzania prej 30.000 eurosh, lirimi me kusht nën monitorimin e kamerave apo prej policisë së Kosovës që sërish konsiderohet e pa aftë. ZPS tash e përmend si arsye të mos lirimit me kusht edhe korrupsionin brenda sistemit të drejtësisë në Kosovë.